Bashkia e Himarës synohet sërish nga Belerët. Donë se Fredi Beleri është i dënuar me 2 vjet burg për korrupsion aktiv në zgjedhje. Djali i tij Petro Beleri kërkon të jetë sërish në fletën e votimit, në të njëjtat iniciale si jati. I pyetur për ABC News, 27 vjeçari shprehu vullnetin për kandidimin e tij me të njëjtin subjekt politik. Duhet të presim vendimin përfundimtar. Babai mund të shpallet i pafajshëm. Nëse do shpallen zgjedhjet e reja, unë do të kandidoj për kryetar bashkie. Duhet të mblidhemi fillimisht me këshillin për të rënë dakord për marrjen time pjesë në zgjedhje. Është përgjegjësi e madhe. Por burime nga Partia Demokratike në Himar citojnë se deri më tani nuk ka patur propozime për përfshirjen politike të Petro Belerit në radhët e kandidatëve për kryetar bashkie në zgjedhjet vendore të radhës. Këshilli bashkiak i Himarës emëroi në 7 qershor me 12 vota pro kryetarin e ri të bashkisë, Arçile Bollanon, i cili ka ushtruar më herët funksionin e nënkryetarit të bashkisë. Bollano është kryetari i tretë i komanduar për këtë bashki në 3 muaj, pas arrestimit të Fredi Beleri dhe Jorgo Gorus, pasuar nga dorëheqja e Blerina Balës për motive personale. Gjykata e apelit të posaçëm do të jap vendimin përfundimtar për kryebashkiakun e zgjedhur të Himarës Fredi Beleri më 25 qershor.